Lulzim. Lulzim djali ku je. A që bega i policit kërë kështë respekt ati. Që të dhe ka zoni venit qenë hije. Perfekt. Bile t'i ku shpjashe hajrin. Jemi në Leposavec, është gati me zdit, edhe jemi në komunën ndoshtë ta ma të komentume dhe ma të rëndësishme për shkak që në objekte në komunës, ta shkina me pa, kryetari i zgjedhur, Lulzimet e jemi, që 70 dit është i mbyllur edhe nuk ka dalë nga objekti komunës, na përshkolla me këshyrë nëse rastësisht ka dalë sot bashkë me policinë një pjesë të saj që ka pas me u largu nga objekti komunës. Për dallim prej komunës së Zveçanit, ku kema herët, nuk po vrej që ka ndo një vetur të policisë, asë nëse një numërit caktuar i forcave të njësi speciale të policisë e Kosovës janë largu, bazuar në marveshën që e kam pas, njësoj si kur në Zveçan, edhe në Leposavec, ka banu lokal, por për dallim prej Zveçanit që kanë qenë të vendosur në karikat edhe qatat që kanë qenë të vendosura për protest, këto njerëzit janë duke qëndru ma shumë në lokalet që janë nejse, një grup që atje jo. Këta përdo këtë amanë, kështu. Njënën për që tyne zyrave është edhe kryetari e Lulzimet e jemi. Nejse, një veturë e policisë ka qëtë. Hajde arber me rënja, që kjo po basë që të të shpesho që e ka qëtë të gjamit për dili, do këtë që nuk e kam përdojrë. A, që kështë në shtakeri që e presim e dalë kryetare. Të kjurja objektit e komunës, për e vrejmë që është një zyrtar, për spedima është zyrtari policisë e Kosovës, po më do këtë, edhe me qenë se në këtë komunë nuk hene dhe nuk dhejtë kërkosh, që e 7 dita ma shumë, që të dhe ka zoni venit qenë hije. Perfekt. Bile t'i kush pjashe hajrin. Se komune, për momentin e duke vrejt një vetur të policisë e Kosovës, e cila po parkohet. Të vetura që e policisë e Kosovës që parku, janë të kipa disa polic dë prej tyne, cësit janë duke shku të objekti i komunës. Nuk e dini se janë orë me e marë dikana, apo se mëndru me dikana, po veç janë orë me vedi shka. Bëtët me usilë të ka pjesa tjetër, që përmëndaj që është pjesa mrapa. Aja ba një okej, okej, bravo, që e pëngojna, e pëngjerë, përshuaj mrapa. Ti këshurë ma përhinë, një naj. Aja që e bega i policit, kërë kështë respekt ati. Ndjekëm që të kërën e policit se ku ka mujtë me shku, edhe që bëtë të rekomendimeve dhe kuptohet që sa që ti ka është dosh me hi, se është pjesa e mrapa e komunës, po nuk përshuaj që të kërë që është tamani policis. Kash, ka i më rëkjeri policis. Kërka e që, hajde shdiri për më të poshtë, edhe për ecëm. Lulzim. Lulzim, djali ku i je. Shumë e kësha një, kësha ata ku njerë që ata lullinë. Vesh me thonë, ku i je, bre njerë. Qësh përmëni me vrejt një anë e pititajeve që për interesojnë është i gjembat, përshëm janë zëvëndësu me këto pëngesa. Dritarët e komunës pak janë qëllë. Lulzim. Veç edhe lulli mu deskalu prej zyrës. Për ndyshe 45.000 gradë në komunë, në Leposaviqit. A jetëm. Iko. Hajde.